American families and the same Republican Party, mind you, that votes at every turn against women and families. It's the same Republican Party that votes against an expanded child tax credit. It's the same Republican Party that votes against paid family and medical leave so that mamas can be home with their babies. This is the same Republican Party that votes against access to child care so that mamas can provide for those babies. And this is the same Republican Party that votes against universal pre-K so that those babies have a fighting chance. So make no mistake about it. This is the party that stands for American families and women. Listen, Joe Biden is 142 years old. In a very real sense, this election, the Democrats are suggesting Kamala Harris for president. You're right, there's a real possibility if Biden were to win, and I don't think he's going to, but if he were to win, there's a very real possibility that Kamala Harris becomes the president. And can you imagine Kamala sitting across from Putin? Can you imagine Kamala sitting across from Xi? And when they stand up and bully America, which is what they do, can you imagine her just cackling ineffectively and weirdly and creepily? It really is amazing. Joe Biden's popularity is in the low 40s. Kamala Harris's popularity is in the 30s. Even Democrats are embarrassed of the job she's done. Donald Trump is being attacked by a Democrat prosecutor in New York. So why is he spending millions attacking the Republican governor of Florida? Trump's stealing pages from the Biden-Pelosi playbook, repeating lies about Social Security. Here's the truth from Governor Ron DeSantis. We're not going to mess with Social Security as Republicans. What did Trump say? Entitlements ever be on your plane? At some point they will be. We will take a look at that. Trump should fight Democrats, not lie about Governor DeSantis. What happened to Donald Trump? Say this, if the government of Egypt thought that it could secretly manufacture and ship 40,000 rockets to Russia, it's one of the worst mistakes they've made in recent history. Në mediat shqiptare nuk mund ta fsheh ignorancën, paditurinë, panjohjen që kanë me atë që ngjet dhe që ndodh në SBA. Po marr rastin e McGonigal, policit e FBI-t i akuzuar në 2 gjykata, në New York dhe në Washington, për pastrim parash, korrupsion, fshehje falsifikim dokumentash, nuk e di se çfarë informacionesh arrin në Tiranë, ku thuhet që gjyqi është top secret. Gjyqet nuk kanë filluar. As në New York, as në Washington. Në New York është bërë seanca e 2, e 3 dhe janë paraqitur evidencat, faktet, të cilat nga prokurori kanë kaluar te juria madhe dhe i është lënë në dispozicion 90 ditë avokatëve të McGonigal. Gjyqtari tha që shumë nga evidencat mund të jenë materiale të klasifikuara. Ndaj do të mbaj përgjegjësi penale pra avokatët në qoftë se diçka rrjedh për media. Kaq. Jo se është hetim top secret. Derisa nuk ka filluar seanca gjyqësore, teknikisht hetimet vazhdojnë. Çfarë ndodh në gjyqin në Washington DC, ku ne jemi më shumë të interesuar? Dan Friedman, gazetari i njohur i Mother Jones, më ka njoftuar se është kryer një seancë hearing për statusin e problemit për padis në 6 mars. Është diskutuar midis gjyqtarit, avokatit dhe i padhëuri, i akuzuari, i padituri McGonigal është lejuar të marrë pjesë në videokonferencë nga New Yorku. Kanë parë se ku jemi me kesin, me rastin, dhe a mund të shkojmë më tutje në gjyq. Pra, në qoftë se nuk ka gjyq ndaj McGonigal, ne, si media
shqiptarë amerikanë, shqiptarë jemi të interesuar të dimë më shumë për pisliqet dhe thellësinë e zhytjes në korrupsion të kryeministrit shqiptar. Ideja është që në këtë hearing të statusit pra të çështjes mund të jepet mundësi me Ganigal përmes avokatëve të tij të hyjnë në një marrëveshje deal, pazar, pra të pranoj që jam i fajshëm dhe të dënohet më pak se sa do të ndodhte në qoftë se do të shkojshim në një gjyq. Çdo i akuzuar, çdo i paditur ka drejt për gjykim të përshpejtuar. Ndaj i është shpjeguar edhe një herë, sepse prokurorët nuk duan të ketë gjykim të përshpejtuar, se gjykimi i përshpejtuar do të favorizonte të akuzuarin, të paditur me Ganigal dhe personin A, personin B dhe kryeministrin ton. Ndërkohë hetimet vazhdojnë. Rama është nën hetim. Në 9 maj do të ketë një diskutim tjetër të çështjes në Washington. Nuk i lanë në dispozicion 90 ditë, po 70 ditë. Çdo gjë sipas ligjeve të drejtësisë amerikane. Nuk dim se sa thellë kanë shkuar hetimet në Ramës, duke pasur idenë që është kryeminist dhe ka atë që quhet imunitetin diplomatik, por hetimet kanë qenë të thella. Ka përgjime, ka survejime dhe nga vetë deklaratat e A-s, B-s e për Ramës del që ata kanë qenë të përgjuar dhe të survejuar. Se sa thellë janë zhytur dhe deri ku do të shkojë ajo, do të presim dhe do të ishte në favor të medias shqiptare që të ndodhte një gjyq. Dhe problemi është që nuk është në akuzë sepse është në shtetasi huaj. Por në qoftë se ndikon në politikën amerikane, sidomos tek trafiqet e drogave të rënda, sepse kanë disa artikuj që mafjen e drogës së trafikut nga Ekuadori e lidhin me kryeministrin Rama dhe ka dalë tek Washington Examiner. Kjo është gjëja më e rëndë, ndaj nuk është rastësi që DEA është në Tiranë tek ambasada amerikane. Two plus you, that's three. That Trump is basically extorting the Republican Party. He's threatening that if he doesn't get the nomination, he'll blow up the presidential campaign and whoever the Democrats nominate will win. And it seems to be persuasive. Well, I think what Republicans need to do to save the party and, frankly, to save the country is they can be as concerned about poor Donald Trump being mistreated by this prosecutor as they want. But the reward, the cure for that mistreatment is not to make Donald Trump the Republican presidential nominee. If he's convicted of a crime, I think most Americans actually don't want a convicted felon to be their president. So if he does end up being the nominee, will you support him as the Republican nominee? Absolutely not. I didn't support him in 2020. I wanted to vote for a real conservative, and neither the Republican nor the Democratic nominee were real conservatives, so I wrote in a name, and I would do the same. So you have said you might be considering a run. Have you ruled that out, or are you still considering? No, I'm still considering it. I have to say, watching the response to the indictment has not been encouraging for the future of the party. Trump is a cancer on the Republican Party. Jam në kaluar thatë se Trump është kanceri i Partisë Republikane. Çdo të ndodh me primary, a do të hyjë DeSantis në garë? Pollet e fundit e tregojnë Trump figurën drejtuese për nominimin. Mbështetja e DeSantisit ka rënë, mbështetësit u mblodhën rreth Trump pas akuzave në New York, që për mua është një teori ligjore shumë e dobët. Hard as it is to explain, it's because supporters rallied around Trump after he was indicted in New York on what I've said publicly and believe is a very thin legal theory. Trump ka betejë të tjera ligjore më shumë thelbësore. Trump pati 6-8 javë të mira, DeSantis jo, ndaj është më poshtë. Të tjerë do të hyjnë në garë. DeSantis do të hyjë zyrtarisht nga mesi i majit. Le të shikojmë. Other people can get into this race. I think DeSantis will most likely declare formally in mid to late May.
And I think we should see how he does when he Do does është ngatruar declare Trump, formally. I think është një situatë e vështirë whenever Trump's politike. involved, it's a Po very fitoj strange nominimin e political partisë, situation. I think ai if mund të he mbasë në dorë won the Republican dhe ne nomination, do he të would mbasim lose shumë in vende në November Senat 2024, and we would lose a dhe lot of Senate and House ndryshe do races të that kishim we would fituar otherwise win. So nga from the shikimi i party's point of view, partisë, but even por more dhe from me the shikimin e country's point vendit, of view, it's important është e Trump rëndësishme doesn't që get the ai të mos e marrë nomination. nominimin. And a lot of Ne us po are punojmë working shumë on për këtë. that, and Dhe I jam i bindur remain se nuk do të convinced nominohet that he për të can be mirën e partisë, defeated, por dhe për të mirën e to not vendit. get the nomination, which would be best for the Ai party, mund best for the country. të jetë në burg dhe mund ngaroj si president, a mund ndodh kjo? Well, under our Me system, sistemin it's ton, possible that he është e could, mundur he të could garoj run from prej there. aty. I think, Besoj se I hope dikush somebody duhet ta bind can find a way se to nuk është në të persuade mirën e Trump tij that it's not in të his vazhdoj që interest të jetë to në continue përpjekje what will ultimately humbse be a të ribëhet losing president. effort to become president. Ai mund Sit back, ndihmoj try and, të përzgjedhim cili të jetë help kandidat. What the people really want in the nominee, I think, is somebody who will say, this conduct is unacceptable to us, and we have higher values, we have higher principles than simply defending whatever Donald Trump does. So, as I said before, I was disappointed that Ron DeSantis said that. I'm hoping that his view is changing. But I think this isolationism, I attribute a large part of it to Donald Trump. Not that he has any coherent philosophy, but his knee-jerk reaction drives people to take positions that I think they otherwise wouldn't take. I think you go back to a Reaganite foreign policy and a Reaganite optimism that it's morning in America. In fact, it's always morning in America. It's not Donald Trump's version. It's Ronald Reagan's that will get people's support. Public diplomacy and trying to make America's case to the citizens, especially in democratic countries. But I think it's a mistake. It has been a mistake in the past. It remains a mistake for U.S. embassies to be involved in local politics. I know this because almost everybody's involved in American politics, quite openly. And if we have something to say about the situation in a country, then there's a way to say it. But I think while having lines of communication out to as many segments of a country as our embassy can, I think it ought to be a very strict rule that there's no political activity. Well, I hear different stories about it, and unfortunately, I had not had a chance to visit the region as much as I would like. You are welcome. But well, I hope to be there soon. Dhe Durrësit në fakt në parlamentin e parë shqiptar në prill të 1921-shit është stërgjyshi im Masar Kolliçi. Ndërkohë që i vllai i tij, Mytesim Kolliçi, ka qenë senator në Kongresin e Lushnjës, ka qenë pikërisht personi që hapi punimet e Kongresit të Lushnjës dhe ka qenë kryetar i Komitetit Musliman Shqiptar, edhe kryemifti i Tiranës, Durrësit dhe Kavajës. Kështu që për hir të vërtetës ju përmendët edhe xhaxhain tim të ndjer, Adnan Kolliçin, profesor doktor Adnanin. Sigurisht unë jam rritur me frymën e djathtë, jam rritur me vlerat e të djathtës tradicionale, jam rritur në një shtëpi që jam rritur në një farë mënyrë me politikë, më është brumosur që në rinin time të hershme, dhe sigurisht lidhja ime me të djathtën është sa e natyrshme, po aq edhe genetike në një farë mënyrë. Ke studiuar në Amerikë, në mos gaboj? Po, kam qenë në shtetin e Marylandit, kam patur fatin e madh edhe dua të t'jap, më vjen shumë mirë për këto pyetje që më bëni dhe për intervistën, më vjen shumë mirë që më pyesni për detaje shumë interesante. Unë kam luajtur tenis. Zoti Papa në Shqipëri kemi një traditë. Është dhe një klip që mos që ka luajtur tenis, që kur u hap tenisin në fillim. Po, e kemi traditë familjare në një farë mënyrë, edhe unë edhe im vlla, kam një vlla më të madh, kemi luajtur tenis. Dhe në vitin 2004, mbaj mend, unë jam shpallur kampioni moshave nën 18, under 18, në cilin vit jam vlerësuar me 50.000 lekë vjetra. Dhe në 2005 jam shpallur sërish kampion dhe kam marrë një kup, një vazo Chelsea si kup, si trofe. Ndërkohë, për shkak të tenisit dhe për shkak të notave të mia gjatë ndjekjes gjimnazit dhe pikëve që mora në testet e standardizuara, arrita që në vitin 2005 marrë një bursë në SBA për studiuar në një universitet shtetëror në shtetin e Marylandit, në qytetin e Baltimore's, kam qenë në Maryland, në Coppin State University,
Një orë Dhe larg. për hir të vërtetës kam përfituar edhe nga bursa e tenisit. Kam fituar 1/3 e universitetit dhe kam fituar me bursë nga tenisi. Sporti gjithmonë favorizohet. Dhe sporti të qenurit student atlet, student athlete në Amerikë është diçka shumë e rëndësishme. Dhe për hir të vërtetës mund të jem nga paktët të rinj shqiptar që kam përfituar nga fakti që kam luajtur tenis në rinin time. Dhe me thënë të vërtetën ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme e bukur shumë ato 4 vite që kam ndenjur në SBA për të rikthyer në 2009-ën pranë familjes time në vendin tim për të ndjekur ëndrrën time, për të jetuar në Shqipëri dhe për të krijuar një jetë në Shqipëri dhe të ndjekur pasionin tim dhe ëndrrën time që ka qenë politika. Kishe mundësi të qëndroje në Amerikë për shembull përmes Sigurisht, patjetër kam patur, domethënë unë jam diplomuar me summa cum laude në universitet me nderimet më të larta, me një mesatare jam diplomuar student with the highest GPA at graduation. Vetëm një B kam marrë dhe 41A në studimet e mia dhe B-n e kam marrë në English, në honors English, sepse ishte sigurisht vija nga një gjuhë e dytë, nga një vend që ishte gjuhë e dytë, pra nuk kam marrë asnjë B tjetër në universitet. Emigracioni në Kanada është më i kontrolluar se në Amerikë, e keni shumë herë më mirë based on merits, që thonë bazuar në merit, du të kesh diplomë. Dhe në fakti është që në Kanada nga shqiptarët janë intelektual shumica. Nuk kam se ta fsheh këtë. Dhe ka kuota. Nga një informacion që më dërguat ju, janë shumë turta kuotat për Shqipërinë. Pse? Biles tashti ato hapën një program dhe bere shumë keq që Shqipëria nuk ishte. Unë mendoj që është që shteti shqiptar i të gjitha korave, mos paragjykojmë kohën të Partisë Socialiste, qoftë Fatoslavën apo të tjerët, Ylli Bufi, Edi Rama e të tjerë, edhe qeveria Sali Berishës, Aleksandr Beksit, nuk ka bërë hapa për parimi drejt Kanadas, kur është një vend me shumë burime, jo vetëm për burimet njerëzore për i pari ose i dyti në botë për donacionet. Një vend i pasur që ka investuar në tërë botën dhe mund të kishim një afërsi tjetër me Kanadan dhe që disa shqiptarë me të vërtetë u përpoqën shumë në fillim. Se ka patur shqiptar patriot edhe të pasur dhe me influenca politike të mbëdhaja që janë përpjekur goxha, por dështuan jo për fajt atyre, për fajt të këtyre tanve. Ndoshta kaq njëri që e dëgjon duhet afrojmë dhe këtij vendi se e dini që është një vend me burime njerëzore, me burime materiale, është një vend që investon në tërë botën dhe pastaj nga pikpamja e komunikimit, Kanada më shumë se Amerika është një vend që respekton tërë botën dhe respektohet nga tërë bota për ato vlera që përfaqëson tërë ato kombe, tërë ato njerëz që jetojnë në paqe e mirëkuptim me njëri tjetrin. Kam të idën që diplomat dhe para 90-s u mirëpritën më shumë në Kanada se i pan çfarë niveli kishin, inxhinierët e naftës, inxhinierë si ju. Kam frikën se diplomat mas vitit 2000 nuk e kanë këtë forcë të ndajnë, mund të kemi edhe këtë ulje kuotash, mendimin. Jo, ndoshta nuk është ajo. Është një gjë që në atë kohë kemi ulje kuotas. E para ndryshon çik emigracionin në Kanada, që i bërin çik të vështira gjërat. Për shembull, edhe nuk ndryshon mirë ta zem vun provimin e gjuhës. Në kohën që kam aplikuar unë të rjetë kam thënë provime. Edhe kur isha në punë, do më thoshin jep dhe një provim tjetër, o zot, jo, bjaf, më mirë nuk shkoj. Kjo që një, sepse prap ra kuota, cilësia dihet cilësia. Por unë mendoj që të tëra universitetet, tëra korave, po të duan të nxjerrin, po të duan të nxjerrin, po të dojnë të punojë njeriu, shkolla influencon, po influenca kryesore është njeriu, si është njeriu, dhe me këto diplom. Po të vinë të studiojnë, ka goxha shqiptar që edhe të rinj që kanë bërë Politeknikun, që na kanë nderuar neve me performancën në punë këtu, edhe në Amerikë. Berti janë plot dhe në Amerikë, edhe në Kanada. Janë shkencëtar, Niko Gjafoku, Bert Magari që njohën në brezi aty, breza të rinj që janë bërë. Ata janë breza të shumë, po ka të rinj që me vërtet kanë shumë të mirë, kanë kaluar shumë mirë. Edhe tash cilësia më dihet, unë e shoh këtu sepse komunikoj edhe me shokët, me kolegë shumë që ka qenë të shkëlqyer, brajt, një luftë e pa principt, një luftë merre këtë në punë sepse ky do mja votën, që të bëjmë prapë dekan apo s'vës dekan, dhe kjo s'është normale. Është edhe po kërkove të për votë, pastaj do ta marrësh vetëm për votë, do ta marrësh për atë që ju jep studentëve. Po edhe atje dihet që nuk është sistemi përsosur. Nuk është vota, po janë gjëra të tjera që e shohin
e kemi thënë disa herë, puna në arsim varet nga personi. Është punë e mirë për të tërë. Po të duash të punosh, punon edhe mbytesh në punë. Po mos duash të punosh, do rish radhë dhe do paguash. Varet se çfarë fytyre ti do të vesh kur shkon para klasës. Dhe ka shumë nga ato që kemi dhe ati që vërtet ka një fytyrë shumë të mirë, që shkojnë dhe në nderojnë. Për ta mbyllur, ajo që mua më bënte përshtypje kur unë për herë të parë kam ardhur në shkollë këtu në 93-shin, me një bursë nga State Department, dhe studentët hynin në klasë kur donin, dilin kur donin, nuk çoheshe njëri në këmbë si çoheshim ne. Profesorët i thoshte me emër ton, për dikë që vinte nga kampi ish komunist, më duke një tabu e madhe, por në fakt kjo është liria. Dhe fundi, dhe tjetra notat, askush nuk e dinte notën e shokut bankës, dilte një listë me nota, kishe kodin tënd, edhe ajo më bënte përshtypje dhe sistemi individualizmi amerikan, por dalloheshe në sallë të leksionit ose në për seminare ai që ishte sipër tjerëve. Unë të falenderoj profesorë dhe kalosën Faleminderit për intervistën Berti, edhe si e kam thënë disa herë, jemi krenar që të kemi. Hera fundit ishte organizimi nga opozishtë Tuskavica Dem, nga zonja Ferzileta Gjika, që u mbajt përpara Kombeve të Bashkuara në mitingu që kishte me organizatat jo qeveritare, mjedisore, drejtësi për kërkohej nga gjithë komuniteti ndërkombëtar që të vlerësohet dhe të shikohet si një çështje primare jetësore që ka nevojë komuniteti. Po, ka një vit që opozicion Skavica Dem ka shkuar në Peshkopi, ka organizuar tubime, mitinge me banorët, me inxhinierët të shquar që janë kundra ndërtimit të Skavicës. Pastaj është bërë protesta vitin e kaluar me 16 prill përpara Ministrisë së Energjetikës. Pastaj veprimtari tjera ishte ajo në ditën që u bë, në ditën ku Bechtel Corporation në Londër hapi ankandin, kishte hapur ankandin dhe kanë ndoqën dhe ato brenda që ishin, që panë që shikoni që megjithëse këto mund të marrin një pjesë të tortës tyre të Bechtelit, por do të përballohen me komunitetin Dibran, atje dhe me komunitetin shqiptar. Janë shumë gjëra për të bërë, ka shumë aktivitete për të bërë, dhe do të ishte mirë që ashtu si deri tani nuk kemi ndaluar të mos ndalojmë, sepse është një çështje megjithëse shumë madhore për komunitetin e Dibrës. Po afrohen zgjedhjet vendore, lokale, a do të kishte ndonjë rëndësi kryetari i Bashkisë së Dibrës dhe opozicion Skavica, këtë do të donte të kishte si kryetar bashkie? Dikë nga Partia Socialiste që s'ka bërë asgjë, apo kandidatën e PD-s Berishës? Unë nuk mund të flas në grupin në përgjithësi, në emër të përgjithësi të gjithë grupit. Gjithë çështja është këtu, se Peshkopia, Dibra është qeverisur nga qyteti dhe zona qendër, dhe gjithë kandidatët kanë qenë nga këtu dhe këto e kanë qeverisur. Kandidati i Berishës ka dalë drejt për drejt me zgjedhje, me 2 raunde, ka fituar, dhe nuk është vetëm kandidati i Berishës. De facto është kandidati i popullit, i komunitetit Dibran, i demokratëve. Në fakt, ai është kandidati i partisë në përgjithësi, dhe këtu nuk besoj që ka ndarje Partia Demokratike në Dibër. Nga ana tjetër, ajo që duhet të theksoj, kandidati zoti Uka ose avokat Uka është nga një zonë më e përsekutuar që gjatë gjithë sistemit të regjimit komunist, Fushalia dhe Bliqa i përket asaj zonës së përsekutuar, zonës së Halil Alis, ku vranë u përsekutuan dhe komplet kanë vujtur në përgjithësi. I takon komunitetit Dibran që ta votojë këtë kandidat, sepse vjen nga një zonë megjithëse zonë e përsekutuar, i takon komunitetit Dibran të votojë megjithëse këtë kandidat, pasi ky qëndron në Dibër dhe është zgjedhur dhe është fitues.
Në qoftë se ti do ta krahasosh me kandidatin tjetër që është emëruar drejt për drejt nga zyrtarët e Partisë Socialiste, që nuk dihet kush ishte, nga erdhi, si erdhi dhe si u emëruar. Historia amerikane ka shku 3 herë në Dibër dhe nuk dhe cila ka qenë, si t'ja thush, ajo që është qetëson për shkuar atje. Dhe në një takim që ka bërë me kryetarin e bashkisë, pozicioni i fotografimit që ka bërë që ku zonja Kimi ishte qëndruar drejt në mënyrë oficiale, zyrtare, ndërsa kryetari i bashkisë ishte ulur në një koltuk dhe qëndronte i shtrirë, ishte diçka shumë skandaloze. Tani shtabi socialist nuk është se ka lidhje komunitetin, se faktikisht tani është mbushur kupa dhe askush nuk i don më. Po tani këtë zonja Balluku me keshin dhe me pjesëtarët e Ministrisë Energjetikës është instaluar dhe po rrugton me makina lart e poshtë sipas njoftimeve dhe po shkon dhe kapën njerëz të dobët, të vobekët, po kapën gjithë ato pleqt, plakat dhe gjoja që kërkon votën. Tani unë do t'ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve, të gjithë dibranëve në përgjithësi, që të kthehen të votojnë. Është referendum për komunitetin e Dibrës, për ekzistencën e Dibrës, gjërat do të vështirësohen akoma më shumë në përgjithësi dhe më mirë është që pak nga pak që nga ky referendum dhe gjërat të ktheheshin në krahun e komunitetit të Dibrës.